U zotua se do të angazhohet që falja Kurban Bajramit të bëhet në sheshin i Saboletini në Mitrovic. Mirë po ky plan i kryetarit Agim Batiri që me bashkësinë islame të organizojnë kryerjen e këtij riti fetar, dështoj. E dikush po mendon se kryetari Batiri pati zhëllime të tjera e jo faljen e namazit të Kurban Bajramit. Deklaratë e tillë, kërkesa e tillë është pure elektorale dhe do thotë shumë e papërgjeshme. Unë mendoj që shoqëria civile dhe të gjithë tjetër dashur të reagojnë, ka si reagimi imi personal. Ndaj vlerësimeve të feratit reagoi Batiri. Ky fundit u zotua se do ta padis për shpifje ish kandidatin e vetëvendosjes për kryetar të Mitrovicës. Për shkak të shpifjeve të vazhdueshme, e të cilat kanë kulmuar me një shpifje të ulët të bërë sot, ndaj ish kandidatit të dështuar për kryetar të Mitrovicës, do të bëj padi të hënën. Ferati, i cili ka bërë padi para 4 viteve për Batirin, thotë se është i gatshëm të ballafaqohet me këtë fundit në gjykatë. Madje Ferati ja përmendi kryetarit të Mitrovicës edhe blerjen e mira kondomëve me para të komunës. Ku pandemie, stafi i qendrës të mjekësisë familjare në Mitrovicë nuk kishte dorëza dhe maska, ku vendi komunal blen 30.000 prezervativ për 15.000 euro. Kjo është menduri. Televizioni për këtë çështje provoi të marrë një përgjigje nga i pari i Mitrovicës, por ky fundit nuk ishte i qasshëm.